Në zonës përshëndetje, tema e sotme është Mui dhe Halili. Jemi në kompetencën të lexuarit dhe ndalemi në një legjendë shqiptare. Sa po themi Mui dhe Halili, më njëherë ne na vete mendja tek eposi i Krashnikëve. Kam shkëputur dy legjenda të shkurtra, pra tekst në prozë, do t'i lexojmë së bashku, do t'i përshtatim, pra t'i sjellim në gjuhën standarde, pas janë në dialektin e veriut, pra në gegërisht, dhe të merrem me studimin e tekstit. Lexojmë legjendën e parë. Kallëzohet se Mui e Halili pas kanë pas ndeshmë përmal një bari, që mbante në brez një pushk të moçme. Shka është ai send dhe pyt Mui bariun, e shka duhet? Ky send ja ktheu bariu, ashtë për me mbyt njeriun, pse është pon anë manë. Mui u habit pse se kishte pa kur, e të qitë për para shuplakën, i thot bariut. Po bjeri i herë, a mund të shpojsh? Edhe bariu se qoj ma gjatë, por t'i dha zjarën, e a shpoj dorën. Lum Halili, tha mujt vlatë, nas kem qëfar me ba ma mbi ftyrë tokës, e të dy bashkë hynë në birë të dhejot e supan ma. Ky heroi, mbas legjende, ashtë ende gjallë ndër shpella të bishkëve të Kelmentit, a mbas disa tjerëve në qafë të diellit. Pra kjo ishte legjenda e parë, një legjende shkurtër. Kalojmë te legjenda e dytë. Kallëzohet prej të vjetërve se jo fort larg prej këtyre kohëve tona, një bari pas kanë ndeshur në përmal do burra përsëri të mdhaj. Këta e pas kanë marrë me veti e pas kanë hy me te në birë të dhejot. A i vend po ishte i dam tan me gjamegja e aty gjende i Mui me Halilin. Kure shem bariun, Mui i pyet shokët. Prej ka është ky njeri? Prej Dukagjinit i përgjegjin. A vitu këtu mërë djalë, i thot Mui. E shtjere dorën në birë të shplakës seme, se du me pa palesa forë si kam bet ati vendi që dikur ka qenë ma i forti. Mos ja shtje dorën, i than shokët bariut, se ta këput, po shtjere një copë qelik, bariu i ndëgjoj. Mui e shtrëngoj aq fort qelikun, sa e shtypi si të kishte kenë dylli, mandej tha, Ala ken ka i fort ky vend, por jo si atëherë, kur kam pas ken unë me Halilin e me shok të tjerë. Pra këto ishin dy legjendat tona. Do ndalemi në disa veçori të legjendës, pra shkurtimisht do komentojmë disa veçori të legjendës. Kemi thënë që legjendat janë krijime gojore popullore. Në legjenda mbizotëron elementi fantastik. Tjetër, flasim për ngjarje a figura historike. Janë lloje të veçanta të rrëfimit popullor, pasi në rrëfimet popullore kemi prallat, mitet dhe mes tyre janë dhe legjendat. Çfarë kanë tjetër si veçori? Mrekullia dhe jashtëzakonshmja janë të pranishme. Gjatë subjektit, pra gjatë zhvillimit të veprimit, ndodhin mrekulli të cilat janë të papritura për lexuesin dhe çojnë rrjedhën e ngjarjes në një skaj tjetër, në një përfundim tjetër. Si transmetohen legjendat? Ato transmetohen gojë me gojë, dhe siç e kemi thënë, dhe për krijimet e tjera popullore, ky lloj transmetimi bën që shumë element të këtyre krijimeve të egzagjerohen. Ndaj themi që në legjenda shpesh gjejmë hiperbola, pra zmadhimin e veprimeve të personazheve apo të tipareve të tyre. Janë tekste letrare. Shkojmë te personazhet tona, por para se të merremi me personazhet tona në legjenda tona të shkurtra që ne i lexuam, le të rikthehemi pak në epikën tonë legjendare. Epika jonë legjendare që përfshin ciklin e Mui dhe Halilit, pra këngët e Krashnikëve, i thur lavde këtyre dy personazheve dhe përveç tyre edhe një sër Krashnikëve të tjerë, Gjergjele Zalia, Zuku Baraktari, etj. Etj. Si përshkruen dy personazhet tona, si janë ato, si paraqiten nga populli? Ndalemi fillimisht te Mui, ai është një burr me një shtat vigan, pëllëmbët e gjata gati një metër, gjoksin e gjerë 18 pëllëmb,
o pingën aq të madhe sa në të mund të flinte një fëmijë apo mund të vendosë diepi një fëmijë. Po kështu, me këto tipare paraqitet dhe Halili. Madhështor në pamje, janë të dy të pashëm dhe përveç këtyre tipareve që kanë lidhje me fizikun e tyre, ato janë gjithashtu baballar shëmbullor, burra të denjë, të devotshëm, djem shumë të mirë që respektojnë fjalën e nënës së tyre. Siç e dim, tematika e këtyre krijimeve, pra të ciklit të kreshnikëve, të eposit ton të kreshnikëve, ndalet ose flet për luftën e kreshnikëve ndaj slavëve, për të mbrojtur Trojet dhe nderin e vendit të tyre. Gjithashtu, kjo luftë është për të mbrojtur dhe dinjitetin apo nderin e familjeve të kreshnikëve. Janë të vendosur në bishkët e Namuna, pra në këtë cikël, kreshnikët jetojnë në bishkët e Namuna në Judbin. Një veçori e Halilit nga muaji është se Halili në ciklin e kreshnikëve vjen me një frym pak më të re, paraqitet ndoshta pak më modern, në thonjza të themi, nga muaji. Megjithatë, janë personazhe që ne i gjejmë pothuajse në çdo këngë të këtij cikli. Vjen një moment, dhe në fakt kjo lidhet me dy legjenda tona, që dy personazhe tona zhduken nga skena historike. Po çfarë i zhduku ato në fakt? Nuk ishte as lufta, pra vrasja për të mbrojtur nderin e Trojeve apo të familjes. Nuk ishte as sëmundja, sepse në përgjithësi kreshnikët tan vdesin në këtë mënyrë, duke luftuar. Por ishte zhvillimi. Zhvillimi, le të themi, teknologjia, pra hyrja apo përdorimi i pushkës i plumbit, bëri që kreshnikët të kuptonin që koha e tyre tashmë kishte përfunduar. Dhe pikërisht në legjendat tona ne pam që ato u futën në birë të dhejot, nga i dheu nga i cili ato kishin marrë forcën, kishin lindur, ishin krijuar, aty u kthyen përsëri. Në legjendat tona, personazhet, në të dyja legjendat që ne lexuam, Mui, Halili dhe Bariu, pra këto janë tri personazhet kryesore. Tham që u larguan nga vendi, nuk i largoi as lufta dhe as sëmundja, por ishte koha, zhvillimi dhe ndoshta ne mund themi që kishte një fat tragjik, sepse me trimërin, me bëmat e tyre, ne prisnim që vdekja e tyre të ishte e lavdishme. Ato të vdisnin duke luftuar atje me slavët, me krajlin, në kotorët e reja. Dhe populli përsëri të thurte këngë rreth tyre. Le t'i lidhim të dyja legjendat bashk, pra të bëjmë një analogji midis këtyre legjendave. Vendi ku kanë jetuar kreshnikët në male. Pikërisht në male, pasi koha evoloi, u zhvillua, erdhi pushka dhe plumbi, në ato male përsëri në birë të dhejut u futën kreshnikët. Mesazhi. Zhvillimi ndonjëherë sjell zhdukje të disa elementeve, të disa personazheve, figurave dhe përfaqësim tjetër në kohë. Cila është koha në legjendë? Kemi thënë në përgjithësi, jo vetëm në legjenda, por dhe në krijime të tjera popullore. Koha është e papërcaktuar. Po të ishim të kujdesshëm, në legjendën e dytë thonte, jo shumë larkove tona, do thot, është një kohë e papërcaktuar, por që vjen në kohët tona. Kemi të përdorur gjithashtu në legjendë disa toponime, pra emërtime vendesh që lidhen me vendbanimet e kreshnikëve, me vende ku ato kanë zhvilluar betejat të tyre e tjerë, si Qafa e Buallit, Duka Gjini, Shpella e Bjeshkëve të Kelmendit e tjerë. Ne thëmë që legjendat janë krijime popullore që transmetohen gojarisht, pra goj më goj. Si rjedhoj, shtohen, zmadhohen, egzagjerohen veprime të personazheve apo dhe cilësit të tyre. Në këtë rast themi që hiperbolizohen gjërat. Momenti kur kreshniku merë dhe e shtrydh një cop Çeliku, si të ishte një copë dylli, është pikërisht një hiperbolizim.
Le t'i përmbledhim shkurtimisht këto që tham rreth këtyre dy legjendave. Pra tham që ishin shkruar në dialektin e veriut, pasi gjithë eposi i kreshnikëve është në këtë dialekt. Meqë ishin në dialektin e veriut, po të ishim të kujdesshëm, unë kisha përdorur anë hundore ashtu siç e shënojmë me simbolikën e duhur në fjalët e gjuhës shqipe. A ka elemente fantastike në legjenda? Patjetër që ka elemente fantastike dhe personazhe fantastike. Ndoshta në legjendën tonë ne nuk i kishim të pranishme shtojzovallet, por ato kanë qenë të pranishme gjatë gjithë ciklit të kreshnikëve dhe shquhen për trimërinë e tyre, shquhen gjithashtu edhe për një shpirt luftarak dhe paksa i dhnak. Kur të simpatizonin, ishin gati të bënin gjithçka për të ndihmuar dhe kur të urrenin, ishin gati të bënin gjithçka për të shkatëruar. Hiperbolizimi dhe personifikimi janë dy figura të rëndësishme që i ndeshim vazhdimisht pra dendur në këto krijime. Janë tekste letrare, kanë një subjekt të thjesht, jo të vështirë, dhe mesazhi i dy legjendave tona të shkurtra ishte largimi i heronjve nga skena politike për shkak të zhvillimit. Këto ishin disa njohuri rreth dy legjendave, Mui dhe Halili. Takohemi orën tjetër.